Do të na vinë nga Veriu dhe Jugu, duke filluar që nga Rugova e deri në Tiranë. Të kemi në zemër e Tropojës gjithë këto grupe dhe ansamble është me të vërtet privilegj, është me të vërtet kënaqësi dhe nderë. Dhe tani do të vi ansambli Tiranës me Vallën e Tiranës, grupi polifonik me Dola një ditë nga Mali, Udhës Malit kur vije, Valle Shupalit, si dhe Valle Ajkës, i mirë presim në skenë. Thank you.
of the door if you have not give it a possibility. Verdad.